Hemish, jemi rikëtyrë në puntatën e radhës për gota pjesë dhe pahun për kodu të vazhdoj duke ju updateuar me informacione më të fundit që na vinë nga showbizi huaj dhe e shqiptar. Lajmi i parë bëhet fjalë pikërisht për Bad Gyal Rrim. Këngëtarja me origjinë nga ishull Barbados në thamë botërore Rihanna, së fundmi ka refuzuar të bëhet pjesë e eventit të njohur Super Bowl. Kjo është bërë zyrtare në një intervistë me Vogue. Pasi ata ka nxjerrë numrin e nëntorit, ku ajo ka theksuar se nuk ka pranuar të bëhet pjesë e eventit, pasi nuk ka dashur që të shitej. Gjithashtu ajo ka shprehur se ka refuzuar për të shprehur solidaritet me Colin Kaepernick. Ishtë që dërmbrojtësi i ligës së futbollit, është përjashtuar se themi në mënyrë jo zyrtare, pasi të eksalua e himni këmbëtar, ajo është zhvillosur. Ky veprim është komentuar shumë nëpër media dhe në rrjete sociale, disa e kanë konsideruar si një ofendim dhe mungesë të respektit që ai ka për dhënën e tij, ndërsa të tjerët e kanë parashtruar si një veprim në mënyrë të paraqesh për luftën e dhunës ndaj njerëzve me ngjyrë në Amerikë. Megjithatë, le të rikthehemi tek Rihanna. Gjatë intervistës, ajo duket se thëmbon Jay-Z-in dhe e pyetur nëse ka refuzuar ofertat për të mbështetur pikërisht Colin Kaepernick, ajo është përgjigjur: "Absolutisht nuk do të gjuaja të pranoja. Fundja fare? Për çfarë? Kush përfiton? Njerëzit e mi, jo. Unë nuk dua të shitem. Nuk dua të nxis asfalt për të veprime dhe nuk kam ndërmend që të shërbej njerëzve në asnjë mënyrë," është shprehur Riri. Bukurosha e familjes Jenner, Kendall Jenner, duket se është në një romans të re në një lidhje dashurore dhe bëhet fjalë pikërisht për Faj Katra. Ata të dy janë shfaqur së bashku në eventin madhështor të dasmës së Justin Bieber dhe Hailey Baldwin, dhe nga aty kanë nisur spekulimet për një lidhje të moshë midis tyre. Në fakt kanë pasur shumë fotografinë të cilat ata janë parë në evente të tjera duke kaluar foto së bashku, duke na bërë të bindur se vërtet kemi një lidhje romantike midis tyre. Rikujtojmë se i dashur i fundit i Kendall Jenner ka qenë pikërisht basketbollisti Ben Simmons. Gjatë marrëdhënies së ditës, ata janë darë dhe janë ri bashkuar disa herë, por po duket se këtë herë gjërat kanë marrë fund dhe tashmë ata nuk janë më të lidhur së bashku. Tashmë është bërë publike se kush është vajza më e bukur në botë. Ajo është vetëm 6 vjeç dhe emri i saj është Alina Yakovlova. Bukurosha vjen nga Rusia, që në moshën 4 vjeçare ajo ka nisur modelingun dhe stete fotografike me disa prej fotografëve më të njohur në mbar botën, derisa tashmë në moshën 6 vjeçare ajo mori çmimin si vogulusha më e bukur në të gjithë botën. Ajo që tani numëron me miliona ndjekës në Instagram, të cilët gjithashtu kanë komentuar pozitivisht për bukurinë e vogulushës, ajo është bjonde me sy jeshile dhe i ka bërë të gjithë për vete me ëmbëlsinë e bukurinë e saj. Gjithashtu nuk është hera e parë që një vogulushe nga Rusia merr këtë titull, sepse rikujtojmë që përpara saj ka qenë pikërisht Anastasia, e cila ka aty para afërsisht të njëjta me Alinën. Ata kishin vetëm 8 muaj që ishin kurorizuar me martesë, dhe plot 10 vite që e njihnin njëri tjetrin. Lidhja e tyre romantike përfroi nga të gjithë. Besoj se e kuptuat për këtë fjalë. Liam Hemsworth dhe Miley Cyrus. Dysha publikoi dhe dha lajmin zyrtar se tashmë ishin ndarë nga njëri tjetri duke shokuar të gjithë fansat dhe adhuruesit e tyre. Mirpo, një detaj i vogël që ne sapo e kemi zbuluar së fundi është pikërisht fakti se Liam Hemsworth është ende i dashuruar me Miley. Kjo është zbuluar nga një burim shumë afër pranë tij që është bërë dhe zyrtar dhe publik në rrjetet sociale apo në Instagram, duke treguar se ai gjithnjë ka dashuruar atë dhe vazhdon ta bëjë. Mirpo, Miley ka ndryshuar sipas tij. Është ndryshuar në një person krejt tjetër nga Miley që ai ka pas njohur vite më parë, duke bërë që ai të mos kthehet më kurrë me të. Megjithatë, ai gjithashtu ka treguar se është shokuar nga postimet e fundit që ajo ka bërë në rrjetet sociale. Rikujtojmë se sa herë që Miley ndahet nga Liam, persona këto krizat e saj karakteristike duke filluar të ndryshojë sidomos për sa i përket postimeve dhe ato çka ajo ndan me ndjekësit e saj në Instagram. Megjithatë, duket se Liam Hemsworth ka filluar një lidhje të re romantike dhe bëhet fjalë pikërisht për aktorin Madison Brown. Ai është parë duke shkëmbyer disa puthje pasurante me të, ndërsa Miley Cyrus po nis të bëjë gjëra seriose me partnerin e saj të ri, Cody Simpson. Lajmi i radhës bëhet fjalë për Georgina Rodriguez, të dashur në Cristiano Ronaldo's. Pa dyshim që ajo është një modeli me origjinë spanjolle shumë e famshme, mirë po këtë famë arriti fal Cristiano Ronaldo's. Këtë herë lajmi bëhet fjalë pikërisht për veshin që ajo zgjodhi për të veshur në eventin e saj më të fundit, në të cilën dizajnuesja e saj ka qenë pikërisht një shqiptare e quajtur Lia Stupla. Së fundmi ajo është shfaqur në një event në një fustan gri shumë të bukur dhe të detajuar dhe në perfeksion, thonë,
Edhe disa ditë më parë ajo është fajshur me një fustan të ngjashëm por me ngjyrë boqilli dhe sërish i dizenjuar nga stilista shqiptare, duket se ajo e ka lënë lukun totalisht në dorë të saj. Suksesi i Tajnës politit gjithë një më tepër dhe të gjithë arrin ta konfirmojnë suksesin e jashtëzakonshëm që po realizon fal karrierës së saj muzikore, por jo vetëm. Këtë herë ajo do të jetë imazhi më i ri i kopertinës Live Germany për muajin tetor. Kjo është zbuluar përmes një postimi të revistës gjermane në të cilën shkruajnë Live Cover Tetor 2019 me reperin më të mirë të momentit Tajna. Duhet seksuar dhe vlerësuar fakti se Tajna është e para shqiptare e cila del në një kopertinë të një reviste gjermane, dhe patyshim që nuk kanë munguar të gjithë komentet e shqiptarëve apo të huajve të cilët e mbështesin reperin tonë. E keni parasysh kur të vjen e keqja dhe duhet i hapësh derën? E po duket se këtë mësim më së miri e ka marrë së fundi Travis Scott. Ju rikujtojmë se ndarja e tij nga Kylie Jenner bëri një bujë të madhe nëpër çdo rrjet social, veçanërisht në Instagram. Siçi tashmë nuk jetojnë më bashkë me njëri tjetrin, ata jetojnë të ndarë dhe burimet të pranë tyre kanë treguar se ata po i dedikojnë pak kohë në mënyrë që të reflektojnë mënyrën se si do të vejojë marrëdhënia e tyre. Për gjë ato nuk dihet se çfarë vendime mund të kenë marrë ata për njëri tjetrin, por ato çka dimë ne është fakti se Travis Scott është ndarë nga Kylie Jenner pikërisht për faktin se ai dëshiron të fokusohet më së tepër me karrierën e tij muzikore përposa familjes. E po duket se këtë gabim, dhe themi në thonjza, i është përblyer Travis Scott në koncertin që së fundi ai ka mbajtur pasi është rrëzuar në mes të skenës. Mirë po të paktën ai e ka pranuar këtë gjë dhe nuk e ka fshehur, madje në një postim në Twitter ai e ka ndarë videon me ndjekësit e tij duke shkruar: "Më duhet ta pranoj, unë përpak sa theva gjurin." Dhe më njëherë është ndihmuar nga të gjithë bodyguardët që janë ndodhur aty afër. Megjithatë, duket se pavarësisht kësaj, ai ka vazhduar që ta vazhdojë performancën e tij, duke treguar se asgjë nuk mund ta ndalë Travis Scott. Jo më thyrja e gjurit, por as Kylie Jenner. Këto ishin dhe informacionet kryesore të grumbulluara për këtë javë. Gjithmonë duke ju falendur për vëmendjen tuaj, mos harroni të na jepni sugjerime dhe subscribe.